Edisonan të përshëndes, cilat janë informacionet që ke mundur të sigurosh, cili ka qenë shkaktari i këtij shpërthimi të sotëm? Përshëndetje Elisa, mbetet ende paraprakisht dyshimi se kontakti i energjisë elektrike me një sipërfaqe e cila ishte mbuluar nga vajrat në pikën e grumbullimit të skrapit në kurumin e Elbasanit, duket se ka qenë pikërisht arsyeja që ka shkaktuar zjarrin i cili po vijon në fakt prej afro 2 orësh. Forcat zjarfikëse nga i gjithë qarku i Elbasanit. Ndërkohë vijojnë ende shpërthime të caktuara. Ka një shpërthim, ishte një shpërthim shumë i fuqishëm. Është i pari në fakt që ndodhë që prej 2 orës që ne kemi në vëngjarje duke transmituar. Duke se situata është përkesuar në fakt që prej filimit të zjarit, pasi janë kërkuar ndim nga gjithë zjarfikset e qarkut e Elbasanit të cilat kam bëritur në fakt në vëndin e ngjarjes, por që duke se ende është e vështirë që të bëhet lokalizimi i flakëve të cilat nga ana tjetër duket se vijojnë të përhapen në të gjithë pikën e grumbullimit të skrapit pra ndërmarjes së kurumit. Si që thash dhe pak më sipër, flakët kanë filluar rreth orës 11:30, ishte një vatër e vogël zjarri, por që u përhap dhe aktualisht duket se ende mbetet për të bërë punë, për të vendosur nën kontroll, edhe pse forcat zjarfikse janë në rreth 6 zjarfikse të cilat janë duke punuar për shuarjen e flakëve, por deri në këto momente që jemi duke raportuar, situata nuk duket as pak nën kontroll. E kuptoj. Edisona, në fakt zjarfikset që janë duke punuar 6 të tillë sipër citove, a janë pranë vatrës së zjarrit që do të thotë a mund të rrezikojnë ata por edhe punonjës më herët kur ka ndodhur shpërthimi par nga këto shpërthime të pakontrolluara dhe shumë të rrezikshme? Mund të rrezikohen edhe zjarfikset si dhe punonjësit e tjerë të firmës të cilët janë duke punuar për hapjen e mbetjeve në mënyrë që të krijohen mure ndarëse dhe mos ketë për hapje të flakëve në pjesën tjetër të mbetjeve. Por duke qenë se nuk dihet se çfarë ka në përbërje të atyre mbetjeve, mbetet e rrezikshme dhe fakti që mund ketë edhe shpërthime të tjera të ndoshta të bombulave të gazit, siç ishte rasti pak më sipër që ne e transmituam edhe live. Situata të paktën me sy të lirë nga ajo çka ne mund të shohim për te i portës së sigurisë duket e rrezikshme deri në këto momente. Kjo ka bërë në fakt që edhe kryebashkiaku i Elbasanit të mbërrinte pak më herët në vendin e ngjarjes për tu interesuar nëse ka nevojë që të kërkojë ndihmë nga Ministria e Mbrojtjes për dërgimin e zjarfikseve të tjera shtesë për vendosjen nën kontroll të flakëve. Deri në këto momente, në fakt të gjitha forcat zjarfikse të Elbasanit, përfshirë edhe punonjësit e firmës dhe makinerit që ata kanë në dispozicion, janë duke luftuar me flakët që nga ana tjetër duket se vijojnë të përhapen. Deri në momente që jemi duke raportuar, ne jemi informuar në fakt, kemi pyetur edhe drejtuesit e policisë e Elbasanit, gjithashtu edhe shefin e zjarfikses e Elbasanit, nëse deri në këto momente është duke u përgatitur një plan për evakuimin e personave qoftë të kësaj firme, qoftë edhe të bizneseve këtu pranë, pasi vendi është i mbushur me biznese të ndryshme, kryesisht fasoneri, të cilat në rast se do të ketë përhapje të flakëve dhe mos vendosje të tyre nën kontroll, do duhet që punonjësit e këtyre fabrikave të largohen për arsye sigurie. Në ndërkohë shikojmë edhe persona që hynë dhe daljen punonjës të kompanisë Kurum, nga ana tjetër nuk shikoj një perimetër sigurie disona dhe do të lutesha që të raportonin nga një vënd që tishit të paktën të sigurt në këto situata ku duket se shpërthimet dhe zhurma vion aty apo jo? Në fakt, shpërtime ishte vetëm ai që dëgjuam pak më sipër, nuk është vendosur një perimetër sigurie, pasi punonjësit e policisë të cilët ndodhen në fakt në brëndësi të firmës, ku është aktualisht problematika, nuk e kanë vendosur një perimetër sigurie, pasi deri në këto momente flakët nuk paraqesin rrezik, por që mbetet në fakt për të vlerësuar situata nëse ka mund të ketë përbërje të cilat mund të rrezikojnë shpërtimin. Do duhet të presim edhe ndoshta pak më shumë
Personat të cilët ju përshikoni aktualisht në pamje janë edhe punonjësit e firmës, të cilët janë urdhëruar edhe më herët që të largohen nga vendi i ngjarjes, pasi nuk janë të sigurt aty ku ndodhen dhe pjesa më e madhe e tyre tashmë kanë dalë jashtë. Edisona, keni pasur mbase një komunikim me administratorin e firmës për të kuptuar më shumë lidhur me këtë situatë dhe se nga ajo mori shkak për krijimin e këtij zjarri që rrezikonte jo vetëm punonjësit, por edhe bizneset përreth, sikurse ti raportove edhe pak më sipër. Deri në këtë momente nuk ka pasur komunikime të pak të nzyrtarisht nga ana e përfaqësuesve të firmës, por si që thamë edhe pak më sipër dhe bazuar në fakt nga dëshmitarët në vendin e ngjarjes, mendohet se ka qenë pikërisht derdhja e vajrave në një pik të grumbullimit të skrapit, vajrat të cilat duket se kanë rënë në kontakt me rrymën elektrike dhe ka pasur shkëndi nga e cila është nisur e gjithë nga e cili është nisur gjithë ky zjarr. Mbetet në vijim, pasi edhe policia e shtende duke e hetuar dhe ndoshta në përfundim dhe pasi të vendoset nën kontroll e gjithë situata, do të kemi edhe shkakun e sakt dhe të vërtet të kësaj ngjarje e cila deri në këtë momente mbetet e rrezikshme, por jo për të përhapur panik, por situata nuk mund themi që mund të degradoj dhe është nevoja që të evakuohet e gjithë si përfaqa në zonën e metalurgjikut të Elbasanit. Për forca zjarfikse janë të gjitha në punë dhe nëse do tjetë nevojshme të paktën kjo na është informuar, do të kërkohet të ndihmë edhe nga Ministria e Mbrojtjes për dërgimin e helikopterit për shuarjen e flakëve. Por deri në këtë momente, ky informacion mbetet paraprakisht dhe sipas burimeve ende nuk është kërkuar ndihmë, të paktën sa i dërgon sjelljes së helikopterit pas situata vlerësohet jo e rrezikshme deri më tani. Të falenderoj Edison Skënderi për çdo komunikim dhe raportim tjetër mund ta kërkosh lidhjen përsëri në edicionet në vijim sigurisht edhe gjatë Tirana Live. Faleminderit.